Mirdita Brim. Mirdita Gjimile, si je? Si po të shkojnë punë? Shumë mirë, po ti si je? Po kam shumë punë, edhe të vlej gjilpera e pe. Kështu e ka beqarluk. Po edhe manzore shpirti, pse nuk i bej rovet pa to? Mos mund t'a qepish vetë, e atë ku në shtëpi. Kjo është punë femrash. Falinderit, s'ka nevoj. A është e jotja kjo dhomë? Po, ma po të dhënë Lisi, kur e lash menzën e lujtarë. Urdhë. Po t'i dhe këmishën e pas këtë shqepur? Nuk e kam hetuar. Deshe, po t'a qepi edhe këtë. Deshe, martua me ty, ke duar të artë. Po, a i heshte dhe unë si varan qafë. Besa, edhe a i ti ka dashë, por si duket, dikush i ka frirë në vesh se ke shkuar me të tjerë. E duket edhe me Dilion. Unë e di se të gjitha e në shpifjet e poshtra.